Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se ardhët. Përsërihemi sot së bashku edhe për një tjetër recetë. Pasi jemi në prag të fundjavës dhe zakonisht gjatë fundjavave e kemi kështu si zakon që të përgatisim receta të ndryshme me brum. Por sot do të bëjmë një recetë të veçantë dhe unike. Do të bëjmë hamburger të mbyllur në kushte shtëpie. Ju sugjeroj që t'i provoni sepse jam e bindur se të gjithë do ta pëlqejnë edhe shihen. Pa humbur kohë, vazhdojmë me përgatitjen e brumit. Fillimisht në një enë më të madhe dhe më të thellë do të shtojmë 250 ml me qumësht. Ju lutem bëni kujdes, sidomos kur jeni duke përgatitur brumra, që qumshti mos jetë asnjëherë shumë i nxehtë, sepse do ta prish majën e bukës. Gjithmonë duhet të jetë i vakët. Vazhdojmë të shtojmë tek ena. Vazhdojmë që ta shtojmë një lugë qielle ose 7 gram maja buke në pluhur. Nëse përdorni maja buke të thotë, do të përdorni 14 gram. Përmendoj maja buke të freskët. Unë përdor maja buke të thotë. Gjithmonë shtojmë edhe pak sheqer. Sheqeri ndihmon që maja e bukës të aktivizohet më shpejt dhe më mirë. Përzihem mirë. Pasi ti përzihem mirë, vazhdojmë që brenda të shtojmë edhe 50 ml ujë të vakët. Shtojmë edhe një vezë të plotë. E tani, në fund fare, e shtojmë edhe gjalpin. Për këtë masa, do të përdorim 75 gram gjalp, e kam shkrirë, por jo tërësisht. Disa pjesë gjalpit kanë mbetur pak më trasha, ashtu duhet jetë, nuk duhet që ta shkrim ose të jetë shumë i nxehtë. Dhe tani vazhdojmë që ta shtojmë miellin. Siç ju them gjithmonë në të gjitha recetat me brumra, të bëni kujdes me miellin, ashtu do t'ju them edhe tani. Miellin gjithmonë e shtoni pak nga pak dhe duke e kontrolluar. Në total do të na duhen diku 600 deri në 700 gram miell për ta formuar këtë brum, por do ta shtojmë pak nga pak. Ti shtojmë një sasi nga mielli, vazhdojmë që ta shtojmë edhe një lugë të mesme me kryp. Dhe tani vazhdojmë me dorë, duke e ngjeshur mirë, derisa të formojmë një brum mesatarisht të butë. Zakonisht brumrat që kanë brenda gjalp, si ky brum, kontrollohen shumë lehtë, sepse gjalpi bën që të mblidhen më mirë dhe të shkepen më mirë, edhe nga dora edhe nga ena ku pa punojmë brumin. Vazhdojmë shtojmë miellin tani. Pse unë nuk dua që t'i zgjas shumë recetat e gatimit, por disa nga ju më keni shënuar se nuk po jap gjitha detajet kur po e përgatis brumin. Dhe tani po e bëj këtë ashtu siç e kërkuat ju. Siç po e shtoj miellin dal nga dal dhe po vazhdoj ta ngjesh brumin. Dhe kështu duket brumi, pasi është ngjeshur mirë dhe është mbledhur, është një brum mesatarisht i butë, e kam ngjeshur diku për 5 deri në 7 minuta. Dhe në total me janë dashur 580 gram miell për ta formuar këtë brum. Tani lejojmë që brumi të aktivizohet në ambient dhume diku për 30 minuta. Përkohë që brumi aktivizohet, ne vazhdojmë që ta përgatisim pjesën tjetër të recetës. Në një enë shtojmë 500 gram mish viçi të bluar. Dhe vazhdojmë tani që tek mishi i grirë shtojmë 2 lugë gjille me thërmia buke. Shtojmë edhe gjysmë qepe të bërë në rinde. Kryp, piper të kuq, hudër në pluhur, piper zi. Vazhdojmë tani përzihem mirë me dorë, derisa gjithë përbërësit që i kemi shtuar në brenda të lidhen dhe të formohet një brum i mirë, cilin do të ndojmë pastaj në forma të qoftave ose pleskavicave. Nëse keni një aparat të tillë tani do t'ju ndihmoj që të gjitha pleskavicat ose qoftat t'i bëni në masën e njëjtë dhe të barabarta. Por nëse nuk keni, do të vazhdoni që formën t'ua jepni me duar. Në gjitha i përgatisim në të njëjtën mënyrë. Marrim një grill tigan dhe mishin të cilën e përgatitëm në formën e pleskavicave, vazhdojmë që t'i skuqim. Tani që brumi është aktivizuar, vazhdojmë të e marrim në tavolinën e punës.
tani që brumin të ndojmë në 6 kuleq të barabarta. Masa që po i paracesun janë për 6 persona. Ju mund të përshtat një sasin për aqës persona sa ju nevojitet juve. Tani marrim kuleqt, i vendosim në tavolinën e punës, ju shtrojmë pak miell që mos në ngjiten dhe vazhdojmë që t'i hapim. Njëherë pak me duar, pastaj edhe me ndihmën e njëftalluses. Marrim tani një pjatë, çfarëdo lloj pjate rrumbullake që keni në shtëpi, dhe sigurohuni që pjesën e brumit e keni bërë më të madhe se pjata, pra e keni hapur mirë. E shtroni në madhësinë e pjatës, pjesët anësore i lini kështu, që na dalin pastaj për të rrotulluar nga ana brenda. Salcën e kam përgatitur duke shtuar brenda pak majonez dhe ketchup, dhe ju kam shtuar edhe pak rigon. Shtojmë fillimisht pak nga salca, sepse një hamburger i mirë nuk është i mirë nëse nuk ka salcë mjaftueshëm brenda. Ne e shtojmë pjesën e mishit, sëri pak salcë, jo shumë tani, dhe vazhdojmë të shtojmë brenda edhe pak kashkavall të bërë në rinde. Tani pjesët anësore i rrotullojmë për brenda duke i mbështjellur në këtë mënyrë dhe duke i shtypur mirë që të sigurohemi që hamburgeri nuk do të na hapet gjatë pjekjes. E largojmë nga pjata dhe me dorë tani edhe një herë e rrumbullakosim dhe i renditim në tepsi për pjekje. Vazhdojmë në njëjtën mënyrë të përgatisim gjitha. Pasi kemi renditur në tepsi dhe unë këtu në tepsi kisha vend vetëm për 4 copë, 2 copë tjera i kam vendosur në një tepsi tjetër. Vazhdojmë që sipër t'i lyejmë me të kuqen e vezës për t'i bërë ato që duken edhe më të bukura. Tani më nuk presim, nuk ka nevojë më që të aktivizohen, direkt vazhdojmë dhe i pjekim. Vazhdojmë që sipër t'ju shtojmë edhe pak susam dhe vazhdojmë me njëherë që t'i pjekim në furrë të parangrohur në 220 gradë. Do t'i pjekim diku afërsisht 20 deri në 25 minuta. Derisa të marrin një ngjyrë të bukur dhe të kuqremt. Shpresoj që do t'i provoni edhe ju, do t'i shijoni dhe do të kënaqeni bashkë me familjen e juaj. Deri në video recetat e radhës, mbeteni të përshëndetur nga unë.